Do të merrem fillimisht me një çështje shumë të rëndësishme, që janë ca shpifjet e Elisa Spiropalit sot në parlament. Çfarë? Mi, po do më përgjigjeni dhe pyetje. Po po të merrem me gjërat e rëndësishme njëherë, kurse këto lojrat e këtyre janë kot mund t'i bëjmë diskutime pastaj. Tani, rëndësi ka kush e përcakton në këtë studio, po gjithsesi unë do të jap kohën edhe për Nuk e di kush e përcakton, unë po them çka ka rëndësi për mua. Për mua rëndësishme është një shpifje që ka bërë Elisa Spiropali sot në parlament si ministre e vendit, e cila në mënyrë të paftyrë ka shpifur kundrejt qytetarëve të Unazës dhe të Astirit, duke deklaruar shifra të paqëna në një mashtrim të cili i vjen në ndihmë edhe media të kapura. Konkretisht çfarë? Konkretisht. Për ata që nuk janë dinë. Spiropali sot deklaronte se Erjon Veliaj, njeriu i cili hodhi gaz lotësjellës mbi banorët e Unazës, ka marrë votat e Unazës. Që është një shëmti, një shpifje totalisht e paftyrë. Jo vetëm që nuk ka marrë votat e tyre, por kanë vite që ato aty në çdo palëzjedhje dalin rreth 600 vota minus, krahasuar me Partinë Demokratike. Në zonën e Astirit, që është zona përtej Unazës, sot ata janë 1800 vota më pak. Nuk e kuptoj pse Elisa Spiropali sot e ka ndjerë të nevojshme të shpif për rezultate që s'ekzistojnë, duke atakuar ata qytetarë. Ata qytetarë nuk e votojnë, pavarësisht presioneve që i bën. Qeveria nuk votojnë kriminal, nuk votojnë hajdut, njerëz që vjedhin shtëpiat e qytetarëve për pallatet e oligarkëve. Nuk i votojnë. Kë ka votuar jo vetëm, ata banor? Ata banor kanë votuar për Belind Këlliçin. Jo vetëm që nuk i votojnë, por as takime nuk bën dot Partia Socialiste në atë që quhet zona e Unazës. Në Unaz nuk bëjnë dot as takime, se s'kan këtë takoj. Për sa i përket Astirit, një zonë e cila dikur këta dilnin rreth 6000 vota përpara, sot ata kanë humbur nga 2021-shi afro 1800 vota. Kanë marrë 1800 vota më pak. Okay. Dhe Partia Socialiste atje do vi duke degraduar, ndërkohë që opozita do vi duke u rritur. Dhe kjo nuk ka diskutim. Por, pse e ka të nevojshme Spiropali dhe qeveria ta bëj këtë sulm i cili ka rreth 2-3 ditë që vazhdon në mënyrë sistematike? Madame Dogana e ka të nevojshme, sepse në atë zonë, ajo është një nga zonat e cila vetëm dhe vetëm po zhvillohet nga pikpamja e popullsisë. Po pavarësisht se atje shtohet popullësia, atje ka një mungesë të theksuar çerdhe, shkolla, s'ka asgjë. Atje ka vetëm pallate, pallate, pallate në zonën e Astirit. Pse e ndjejnë ata që të sulmojnë ata qytetarë, që të sulmojnë ata banorë, të cilët për një kohë të gjatë i kanë mbështetur. Okay, por ata i kanë tradhtuar sepse atje është e gjithë pasqyrimi i qeverisjes tyre. Dhuna, krimi, vjedhja e pronës, të gjitha janë bërë aty, marrëdhëniet e tyre me kriminal, janë aty. Janë pikërisht aty në atë zonë, shfaqen fytyrën e tyre më të shëmtuar, kur hidhnin gaz lotësjellës mbi foshnjë, mbi zonja Shtatzan, kur i merrnin zvarr zonja 80 vjeçare të cilat i arrestuan, zonja 80 vjeçare. Këta e bën. Dhe ata e ndjenjë frikën e asaj zone. Dhe mirë bëjnë që e ndjenjë se do të vinë një moment që do t'i duhet të ballafaqohen me atë zonë. Okay. Siç i ka ardhur disa prej personaliteteve të Partisë Socialiste, të cilët janë dashur të përballen me atë zonë dhe kanë marrë atë përgjigje që meritojnë. Tani ka ardhur koha që ajo përgjigje t'i kthehet dhe një herë atyre.